Ministri i Jashtëm Rus Sergej Lavrov ka përmendur edhe një herë tjetër Kosovën gjatë diskutimeve për Ukrainën në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ai tha se institucionet në Prishtinë nuk mund të përfaqësojnë interesat e serbëve që jetojnë në Kosovë, ashtu si Kievi nuk mund të përfaqësojë rusët në Donbas dhe Krime. Prishtina nuk mund të pretendojë se përfaqësojnë interesat e serbëve të Kosovës, të cilëve u premtua autonomia nga Bashkimi Evropian, ashtu si Berlini dhe Parisi premtuan status të veçantë për Donbasin. Rezultatet e këtyre premtimeve janë të njohura tani. Por ai mori një përgjigje të shpejtë nga ambasadori i Shqipërisë në OKB, Ferit Hoxha, i cili i tha krye diplomatit rus se Kosova është kthyer në obsesion të tij. Sipas Hoxhës, drejtësia ndërkombëtare ka konfirmuar se pavarësia e Kosovës është në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe kjo është një çështje e mbyllur. Në veçanti është bërë një obsesion i Rusisë që t'i referohet Republikës së Kosovës, një vend i njohur nga më shumë se gjysma e shteteve anëtare të OKB-s, për të justifikuar veprimet e saj të paligjshme në Gjeorgji në vitin 2008, në Ukrainë që nga viti 2014, gjë që po vazhdon edhe në këto momente. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka vendosur se pavarësia e Kosovës është në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. E njëjta gjykatë ka kërkuar që Rusia të ndalojë luftën e saj. Prandaj, nuk ka asgjë që t'ingëllon më boshe sesa përpjekja e dëshpëruar për të justifikuar të pajustifikueshmen dhe përpjekja e saj për të fshehur pas të papranueshmes. Hoxha shtoi se Rusia duhet t'i japë fund luftës së saj, të tërheqë trupat nga Ukraina dhe të respektojë sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës brenda kufijve të njohur ndërkombëtarisht. Si që dim, dielli nuk mund të mbulohet me gisht, dhe sot edhe njëherë nuk dëgjuam asgjë për çështjen kyçe, sipas cilit nën të kartës së OKB-s, Rusia ka sulmuar fqinjin e saj dhe ka aneksuar me forcë pjesë të territorit të saj. Nëse duam ta mbajmë OKB-n sigur themeli i botës shumëpalëshe, duhet të tregojmë respekt për njëri tjetrin, jo përbuzje. Duhet të tregojmë solidaritet, jo kërcënime. Duhet të zgjedhim diplomacinë dhe të nxisim dialogun, jo të bëjmë luftë. Ne duhet të punojmë së bashku. Tu përmbahemi angazhimeve tona dhe kemi nevojë për drejtësi përmes përgjegjësisë për krimet e kryera dhe që autorët të mbahen përgjegjës.